është një nga 8 lagjet më të vjetra të Gjirokastrës që shtrihet si një reze poshtë mureve të Kalas. Pazari Gjirokastrës është në rikonstruksion të vazhdueshëm për shkak të vjetërsisë dhe statusit monumental që ka në trashëgiminë kombëtare botërore të UNESCO-s. Pazari në formën që ka sot është ndërtuar rreth 500 vjet më parë. Fillesat i ka brenda mureve të Kalas që identifikonin qytetin e Gjirokastrës. Me rritjen e popullsisë, familjet u detyruan të dalin jashtë mureve rrethuese të kështjellës së Gjirokastrës, duke hedhur themelet e para të konstruksioneve tregtare. Vjetërsia e pazarit të Gjirokastrës përmendet në dokumentat e udhëtarëve të njohur të pasmes jetës. Vendi quajtur si Qafa e Pazarit është një nga pikat më identifikuese të qytetit të Gurt, që vizitohet çdo vit më shumë nga mijëra turistë huaj. Fasadat e shtëpive përreth ofrojnë estetikisht një pamje interesante të ndërtimeve mesjetare, ndërsa dyqanet e shpërndara në rrugët e pazarit ofrojnë shumë llojshmëri objektesh e shërbimesh. Kaldrëmi karakteristik është një nga elementet më të bukur të pazarit, që është pasuruar kohët e fundit nga zbulimet të ndërtimeve të vjetra në rënojat e shtëpive që po restaurohen.